Ka nisur në kohë dhe shtrirë gjithë zonën me pranit e larvave të mushkonjave procesi dezinsektimit në zonën turistike të Lezhës. Ky proces me rëndësi të veçantë për sezonin veror, po zhvillohet në monitorimin e njësisë vendore të kujdesit shëndetësor në Lezhë dhe përfshin të gjitha vatrat identifikuara me parë si burime të mundshme të përhapjes së mushkonjave. Sipas përgjegjësit të njësisë vendore të kujdesit shëndetësor në Lezhë, Elson Froku, dezinsektimi do të vijojë dhe me inspektime të herpashershme për të vlerësuar efektivitetin e ndërhyrjes dhe nëse konstatohet prania e mëtejshme larvave, do të kryen trajtime të reja në zonët përkatëse. Jemi këtu në terren për të evidentuar, për të parë, për të kontrolluar edhe për të koordinuar të gjitha hartat që ne kemi përcaktuar si zona të cilat duhet të dezinsektohen me patjetër. Në këtë kufizim përfshihen parqe, pellgje, puseta dhe zona të tjera të cilat konsiderohen si habitat për larvicidet e mushkonjave. Procedura e cila sapo ka startuar, e cila konvergon edhe me kushtet atmosferike të temperaturës, ekipi i një VKSH-s bën përcaktimin duke shikuar nëse larvicidet kanë filluar që të japin shenjat e tyra të para, e më pastaj menjëherë njoftohet kontraktori për të ardhur dhe për të bërë dezinsektimin. Nuk është i kufizuar për sa herë duhet ata që të vinë, por është i kufizuar vetëm në sipërfaqe. Për territorin e Lezhës janë të kontraktuara rreth 8 hektar sipërfaqe, të cilat duhet të dezinsektohen her pas here sipas nevojës edhe përcaktimeve që bën grupi i punës i ngritur vetëm për këtë qëllim. Dezinsektimi në Shëngjin merr një rëndësi të veçantë për shkak të afërsisë me zonën lagunore, ku mjedisi është më i përshtatshëm për shumimin e mushkonjave, ndërkohë ndërtimet e shumta në bodrume që kanë prezencë ujë krijojnë kushte ideale për zhvillimin e larvave, çka bën këtë proces selbesor për sigurinë dhe komoditetin e vizitorëve gjatë sezonit turistik.